Përshëndetje shikues të Glan Kosovës, miq të emisionit Infomagazin, dëshiroj që të gjithë shqiptarëve në fillim të uroj pesën e 28 nëntorit, një ditë kjo shumë e madhe për gjithë shqiptarët anëmban botës, që simbolizon jo vetëm me shpallin e pavarësisë në 1912, por simbolizon edhe nëntorin e Skënderbeut të 43-s dhe shumë festat të tjera që lidhen deri tek ditëlindja e komandantit legjendar Adem Jashari. Gjatë emisionit sa do të jemi së bashku, do të veçoj disa në fillim, pastaj rënd, të gjitha informacionet do japim sa do t'jemi zbashku në këtë emision. Shqiptarët anëmban po festojnë sot 28 nëntorin pas takimit të djeshëm në Gjilan, dy presidentët Hashim Thaçi dhe Ilir Meta janë bërë sot bashkë edhe në Vlorë për ndet manifestimeve të 105 vjetorit shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë. Pas deklaratave të disa politikanëve serb rreth ndarjes së Kosovës, ka reaguar kryeministri Ramush Radinaj, ai e quajti lojtë rrezikshme këtë temë dhe gjë të pamençur të flitet për të. Një val arrestimesh është kryer sot në Maqedoni rreth dhunës në kuvend më 27 prill të këtij viti, ndër 36 persona të cilët i ndjek prokuroria është edhe ish ministri i punëve të brendshme Mitko Çavkov, si dhe disa deputetë. Siç njoftuam në Vlorë po qëndrojnë delegacionet kosovare dhe ato të Shqipërisë, në fakt është qeveria e Republikës Kosovës atje dhe ajo e Shqipërisë, por po ashtu edhe presidentët Hashim Thaçi e Ilir Meta. Në këtë takim të Vlorës ka munguar kryeministri Ramush Radinaj për shkak të agjendës së tij që është dashur të kthehet në Prishtinë. Kronikën për atë për ngjarjen e Vlorës pra do e ndjekim vetëm pas pak sa po kolegët na bëjnë gati, por për kryeministrin Ramush Radinaj do flasim më një herë. Ai ka zhvilluar një takim me zëvendës ndim sekretarën e mbrojtjes së Shteteve të Bashkuara të Amerikës Laura Cooper. Ai ka dhënë disa porosi në një intervistë në gjuhën serbe në Deutsche Welle. Ka pohuar se loja me kufin Ballkan është tet e rrezikshme dhe se nuk është diçka e mençur që duhet folur për ta. Radinaj deklaroi se dialogu duhet përmbyllet me njohjen e Kosovës nga Serbia pasi këtë e pret populli i Kosovës. Ndërsa lidhur me asociacionin, Ramush Radinaj tha se kjo do të mund bëhet vetëm sipas kushtetutës. Krejt në fund, shefi i qeverisë gjithashtu pa optimist se demarkacioni me malin e zi do të zgjidhet në fund, Kosova do të marrë liberalizimin e vizave. E ministri i punëve të jashtme i Serbisë Ivica Dačić ka thënë se Serbia nuk pranon ndryshim të formatit të dialogut ndërmjet Kosovës e Serbisë, por nëse kjo ndodh ai kërkon që ndërmjetësues të jetë presidenti amerikan Donald Trump. Reagimi i tij pason lajmin se Shtetet e Bashkuara kanë emëruar ish sekretaren e Amerikës Condoleezza Rice si dërguar speciale për çështjen e Ballkanit dhe sipas Dačić, ajo nuk është personi adekuat për këtë çështje. Sekretari Amerikan i Shtetit Rex Tillerson ka uruar shqiptarët me rastin e 105 vjetorit të pavarësisë. Në telegramin e tij ai ka shkruar se Shqipëria është një vend mik e aleat i vyer dhe Shtetet e Bashkuara presin me kënaqësi për parimin e saj të vazhduar drejt integrimit më të madh euroatlantik dhe antarësimin në Bashkimin Evropian. Sekretari Amerikan i Shtetit thotë se shtetet SBA-ja vlerësojnë thellësisht kontributet e Shqipërisë në NATO, në koalicionin për mposhtjen e ISIS-it si dhe në promovimin e stabilitetit në rajonin e Ballkanit. Sipas tij, qeveria e Shqipërisë duhet përgëzuar për përpjekjet e veta të vazhduara për të vënë zbatim reforma kyçe, përfshirë reformën në drejtësi, të kundërkrimit të organizuar. Këta dhe ai janë hapa të rëndësishme për të siguruar një tarme më të sigurt, ka thënë, dhe të begat për popullin shqiptar. Si stan pra në fillim, në Gjilan gjatë ditës së djeshme ka qëndruar presidenti i Shqipërisë Ilir Meta, por më pas ai ka dhënë një intervistë ekskluzive për zonën e debatit në Klan Kosova, pjesë nga e cila do ndjekim vazhdim. Si u duk përurimi, si u duk kujtesa historike? Shqiptarët do të bashkohen dikur dhe për këtë qëllim ka dy rrugë, por jo të dyja janë të sigurta. Këtë mendon presidenti i Shqipërisë Ilir Meta, që si i ftuar në zonën BN Klan Kosova, shpalosi disa nga qëndrimet e tij karshi kësaj çështjeje. Ka dy rrugë. Po, dy rrugë ka. Ka o bashkohemi në Europë, ose shkojmë në një rrugë tjetër,
e cila na qënë në konflikt me gjithë pavarësisht. Po, na qënë në konflikt me gjithë. Presidenti Shqiptar beson që Kosova e Shqipria duhet të përpiqen më shumë për të integruar në BE, nga se Unioni tani ka më pak kohë për të marrë me Ballkanin. Në këtë kohë, kur Europa ka sfida dhe vështirësitë e saj, do shta ne duhet të demonstrojmë më shumë koezion, edhe më shumë progres për ta bërë më të lehtë rrugën tonë drejt Europës, se natyrisht nuk është më aq e lehtë sa mund të ishte para një dekade. Por Meta e ka një lajm të mirë për kosovarët që nuk po kanë mundësi të udhtojnë pa viza. Sipas tij, liberalizimi do ndodhë shpejt dhe këtë ja ka garantuar një zyrtar i rëndësishëm i BE-s. Dhe nga bisedat që unë kam patur dhe me komisionerin Han edhe me profesorë të tjerë të bashkimit të Europian, ka marë sigurit që çështja e liberalizimit do të ndodhë sa po të zgjidhet çështja e demarkacionit. Kështu Meta nuk e ka komentuar më kërkesën e presidentit Hashim Thaçi për t'i pajisur kosovarët me pasaportat e shtetit shqiptar, që ata të udhtojnë lirshëm. Kjo, pasi si pas ti, duke thënë se Kosova duhet plotësuar kriteret. Kjo besoj se pranohet edhe respektohet nga gjithë të tjerë. Prezidenti Meta sot bashkë edhe me presidentin Hashim Thaçi kanë qëndruar në Vlorë, atje ku është parë edhe qeveria e Republikës Shqipërisë dhe ajo e Kosovës, në mungesë të kryeministit Haradinaj Sistam. Në vazhdim do të djegim pra kronikën që e tregon një gjë të tillë. Vlora është veshur kuqezi. Në 105 vjetorin e festës së flamurit, qyteti i pavarësisë është mbushur me vizitorë. Ndërta edhe shumë kosovar. Nuk ka munguar as presidenti i Kosovës Hashim Thaçi që po merr pjesë në ceremoninë e ngritjes së flamurit në sheshin me po të njëjtin emër. Kjo i la vend nderimit nga ana e krerëve shtetror të plakut të Vlorës Ismail Qemajlit. Thaçi, homologu i tij shqiptar Ilir Meta e kryeministri i Shqipërisë Edi Rama më pas do të vazhdojnë për në ambiente të shtëpisë së flamurit. Këtu gjithçka është gati. Muzeu është zbukuruar me flamuj. E jashtë në qytet vlonjatët po gëzojnë, një trup po kujdeset të argëtoj masën e mbledhur me interpretim në saksofon. E festa i lë vendin tubimit ku do të prezentohet edhe logoja zyrtare e vitit mbarkombëtar të Gjergj Kastriotit Skënderbeut. Është një vit ardhmërie i fokusuar tek politikbërja, tek konsolidimi institucioneve dhe tek bashkëveprimi me shqiptarët kudo që ndodhen. Rama ndër tjera shtha se gjatë vitit 2018, dy shtetet shqiptare do t'i kushtojnë vëmendje të veçantë diasporës. Në vazhdim projekteve të rëndësishme që do t'jetësojmë së bashku, janë ndihmesa nga ana jonë në çuarjen përpara të iniciativës shqiptaro-italo-kosovare të shpalljes së kulturës jo materiale arbëreshe si trashëgimit njerëzimit nga UNESCO. E nga ana e tij tha që thasë shqiptarët janë në rrugën e duhur. Asnjëherë më parë shqiptarët nuk ka qenë në pozicion më të mirë se sa sot. Shqipëria është antar organizatës më të fuqishme shtarake në botë e NATO-s. Kosova është shtet i lirë dhe sovran, në rrugëtim të sigurt për të integruar në NATO dhe Bashkim Evropian. Pas ti fjallën e mori i pari i shtetit shqiptar. Duke kujtuar dhe vendosur pjedestalin merituar të historison, figurat e mëdha të Gjergj Kastriotit dhe Ismail Qemalit, ne mbajmë gjallë për qëllim në brezat që vinë, mesazhin e madh për rëndësinë e krijimit dhe të fuqizimit të unitetit mbarshqiptar. Në fund, kryebashkiaku i Vlorës Dritan Leli ftoi të pranishmit të vizitojnë ambientet e reja të bashkisë. Sot në Vlorë, ndërsa dje në Korçë, qeveria shqiptare dhe qeveria e Kosovës, aty ku nuk mungoj Ramush Radinaj, nënshkruan një sër marrëveshjes ndërmjet veti. Detajet i përcjellim nga kronika vështim. Në përbore në përshi erdhe në Shqipëri. Këtu në Korçë po takohen me vllazëri. Mes përqafimesh e oratash, ministrat shqiptar nga Shqipëria, Kosova, u mblodhën në takimin e përbashkët të dy qeverive. E për ta bërë më madhështore këtë ngjarje, u rreshtua edhe garda nderit. Himni u intonua për Ramush Haradinajin, Enikoqirin e Edi Rama.
vëmendin e kanë të orkestra, derisa u dalojnë këpucët. Kur ndrojnë anët, njësin përshëndetjet me kabinetet qeveritare. Pas mbledhjet, paret akordohen për nënshkrimin e 12 marrëveshjeve dhe një protokolli. Fillimisht, kryeministrat Rama Haradinaj vënë firmat e më pas ministrat e dikastereve përkatëse. E medjeve do të drejtohen vetëm shefat. Jam shumë nderuar që sot... Kreu ekzekutivit shqiptar tha se ky takim ishte i rëndësishëm. Jemi shumë vendosur për ta fuqizuar më tej veprimin e përbashkët politik dhe diplomatik në një angazhim tërësor, qoftë në marrëdhëniet tona bilaterale si dy shtete shqiptare, qoftë në qasjen tonë rajonale. Rëndësinë e mbledhjes e shtoi edhe Haradinaj. Jeni pashtu në punë me përmbyllë edhe një protokoll të kalimit kufirit, pra që është një protokoll që leson krejtësisht kalimin e kufirit Kosovë-Shqipëri, dhe po punojmë intenzivisht në unifikimin doganor. Jemi në proces, pala e Kosovës ka ngecë, mirë po jemi në proces dhe do të arrijmë aty. Pas deklarimeve, Rama e Haradinaj u pyeten edhe për komentet e presidentit të Republikës Serbe Milorad Dodik rreth ndarjes së mundshme të Kosovës. Ballkani është i lirë dhe secili ka drejtë shikojë ëndrat e veta, po ne nuk jemi këtu për të komentuar ëndrat e tjerëve. Ne ëndrën tonë kemi të qartë, edhe askush nuk na ndalon në realizimin e saj. Rama më tej shtoi se mbledhja e dy qeverive nuk është provokim. E përgjigjen e dha kur u pyet nëse një kësi takimi do të mbahet edhe në veri të lumit i bërë. Përsa i përket mbledhjes radhës, e kemi vendosur me propozim të zëvendës kryeministit parë të Kosovës që do të mbahet në Pej. Këmbngulis e marrëveshjet e arritura më parë janë zbatuar. Për shembull, një marrëveshje që nuk është zbatuar. Po ja përmendëm shkëmbimi i mallrave, ka patur edhe të lashe tek patatet, kemi pasur import i tyre. Janë dy gjëra të ndryshme dhe marrëveshjet janë zbatuar, sigurisht që ka nevojë për të bërë më shumë, prandaj kemi bërë marrëveshje të reja, por nuk ka marrëveshje të pazbatuara. Janë dy gjëra të ndryshme. E Haradinaj u përgjigj edhe rreth çështjeve tjera, bile edhe për demarkacion, ku tha se janë në koordinim me presidentin Hashim Thaçi. Besoni jemi në koordinim me presidentin edhe me gjitha institucionet e vend për çdo temë, edhe për temën e demarkacionit koordinojmë. Kjo ishte mbledhja 4 midis qeverive të Kosovës dhe Shqipërisë. Pjesë e atyre kosovarëve që ishin kontribut të mëdhej në shpallën e pavarësisë së Shqipërisë në 1912 ishte padyshim edhe hero i madh kombëtar Isa Buletini, dhe padyshim që sa herë vije kjo datë, ky përvjetor i shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë, mendoj mos edhe kulla e tij në buletin pret shumë mysafir, shumë vizitorë, dhe sot ishte njëjtë në këtë kullë, përpos qytetarëve qëndroi edhe kreu i kuvendit Kadri Veseli. Kullës e varrit të Isa Buletinit ja kanë mësyrë shumë vizitor. Në 105 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë, është rnipi heroit Isa Buletinit, Gazmendi, që po pret mysafirët. Shumë prej tyre po thonë se në këtë vend gjejnë frymëzimin. Sot kemi dalë të festojmë 28 nëndorin të kulla i zboletinit, si shenë për kujtimi dhe simbol i flamurit. Sot jena këtu me festu një ditë shumë të modhe, gjenerata të kalune për frymëzim për tritë këtu. Është një frymëzim për gjithë popullatën shqiptare kjo. Për nderime në kullën e heroit kombëtar, eshtrat e të cilit ishin rivarosur para 3 vjetësh, erdhi edhe kreu i kuvendit Kadri Veseli. Pikërisht në patronazhin e këtij të fundit, këtu në Buletin, u mbajtë edhe një ceremoni nderimi për heroin. Gjithçka nisi me intonimin e himneve, atij kombëtar dhe të Kosovës. Ky më pas vendosi kuror me lule tek varri i tij. Por pati edhe simbole tjera. Pas kësaj, kryekuvendari Veseli tha fjalët më të lavdeshme për kryetrimin e Buletinit. Lavdia është e përjetshme për gjithë ata që ka rënë. Ne jemi krenarë se kemi Isa Buletinin në xhirin ton. Mitrovica është krenare se Isa Buletini sot prihet këtu në vendin e vet. Ky shtoi se po punojnë që amaneti këtyre trimave të plotësohet. Ne do të punojmë fuqishëm se Republika e Kosovës të jetë një shtet i cili është i barabartë për gjithë qytetarët e vetë cilë të jetojnë dhe i dignitetshëm për qytetarët.
për vendin që isa boletini zë në histori, foli edhe drejtori Institutit të Historisë, Sabit Syla. U dallua dhe ushqua, për mbi të gjitha do të shkëlqej në lëheqin e bashkomsëve kongres, pastaj në kuvendet e shumë të akëntare, si të verat e lukës në kuvendin e pejës Frizajt e Unikut, si dhe në betejat më të mdha kondër Osmanëve si në glyten e Caralevës. Ndërka e stërnipi Isës, po thotë se para ardhësit e ti i bën roje pavarësisë Shqipërisë. Pikërisht nga ky boleten, Isa me 400 djemë të ti më të mirë, u bë dhe garda e parë Ismail Bey Vlorës në Vlorë. Më pas këta vizituan edhe Kullën. Prej nga veseli i dha një këshill boletinit. Veseli këtu premtoi edhe investime shtesë në mënyrë që kjo kull të shëndrohet edhe në një kompleks artistik e atraktiv për vizitorët. Një 28 nëntori ka koinciduar edhe me lindjen e Adem Jasharit, që më vonë do të bëhej heroi i gjithë shqiptarëve, do të bëhej legjende gjallë e kauzës kombëtare. Edhe në Kullën e Jasharëve, në Prekaz, në këtë ditë madhe, sot u vizituan nga shumë qytetarë, po ashtu edhe nga përfaqësues subjekteve politike. Mysafirët e parë Prekazit i erdhën nga Prishtina. Ata janë drejtuesi televizjes vetëvendosje që për nder të festësën 28 nëntorit po bëjnë homazhe të kompleksi memorial Adem Jashari. Për të rënët vendosën edhe lule. Këtu i pari vetëvendosjes Visari Meri tha se familja Jashari është meritore e madhe për lirinë që e gëzojmë sot. Familja Jashari dhe Adem Jashari janë dëshmorët pra me dëtë madhe, sepse e dëshmojnë edhe terrorin shtetëror sërb të ushtruar ndaj shqiptarëve gjatë viteve të 90-ta dhe e dëshmojnë edhe përpjekjen çlirimtare të popullit Kosovës për të çliruar nga Serbia. Nga këtu ata vazhduan rrugën për te oda e familjes Jashari, ku pritën nga kryefamiljari Rifati. Por vizita në Drenicë nuk përfundoi këtu. Ata u ndalën edhe në Laush, tek busti mësuesit të vrar Halit Geci. E me qenë se në këtë anë për herë të parë doli publikisht UÇK-ja, deputeti vetëvendosjes Recep Selimi, si ish ushtar, u foli bashkëpartiakëve të tij për 28 nëntorin e vitit 1997. Në fakt aty s'ka lindur UÇK-ja, po aty ka dalë publikisht UÇK-ja, që ka qenë kontakti, lidhja ma e madhe e UÇK-s me popullin, në fakt me popullin që ka kriju vetë. Për këtë vizit, falënderime pati djali mësusit të ndjerë Halit Gecit, Lulzimi. Duke kujtuar kalorën e ndërtim të armët. Prandaj, pandeshëm, ju lëvizit dhe të ndosë që pikrish me 28 në tërë, vini dhe të bëni homorë pra mbusit të mësusit. Komandanti legjendar Adem Jashari tani do tjetë edhe në Lipjan, në këtë komunë pikrisht në 28 nëntorin e si vjem u bë edhe u zbulua shtatorja e Adem Jasharit. Me flamur është në bështjel shtatorja një komandanti, e për të parë zbulimin janë të interesuar gojët shtetarë të Lipjanit. Kështu, nga marta, kjo qytez u bë me sheshe shtatore të komandantit legjendar Adem Jashari. E kjo rast, si pas të parët i kësaj komune Imri Ameti, e bën 28 nëntorin edhe me të veçantë. Ky shesh është investim nga komuna, është vepër e jona që pa dyshim ka ndruar pamjen e qytetit, por krenaria e këti sheshi kulmon me inaugurimin e shtatorës të komandantit Adem Jashari. Fjallën e mori edhe përfaqësuesi i familjes Jashari, Rifati, i cili tregoi se çfarë i ndërën më së shumti të rënët. Inshallah gjithmonë jemi bashkë, inshallah këtë gjakë që ka rënë për këtë tokë, për këtë liri, nuk shkerim pa se është dro zote me në mëllkue, por inshallah i qemi në sytë edhe punojmë bashkarishtonë, që të qojmë Kosovën për para edhe të qojmë mëletin e gjitha ty në qeram. Këtu u vendosin edhe kurora lullësh për të nderuar figurën e shmuar të luftës e Kosovës. E për shtetarët, vendosja shtatorës Adem Jasharit dhe përurimi sheshit me të njëjtin emër është punë e mirë. Shumë mirë e ka jeshue këtë sheshën. Shtatorja komandantit është punuar nga skulptori Idris Balani nga Durrësi.
Organizata Këshilli i Atlantikut në raportin e saj me titull Një stuhi që vjen, formimi një të ardhmeje në Ballkan në një epokë të pasigurisë, rekomandon kthimin e komandës amerikane në Bon Stil në një prani ushtarake të përhershme amerikane në Evropën Jugëlindore. Në raportin e Këshillit të Atlantikut thuhet se megjithëse Ballkani Perëndimor ka bërë përparim të konsiderueshëm në përpjekjet për të integruar në Bashkimin Evropian, në NATO dhe në institucionet e tjera globale, ky përparim mund të jetë tani në rrezik. Kështu ka deklaruar për zërin Amerikës Damon Wilson, zëvendës president ekzekutiv i Këshillit të Atlantikut. Sipas tij, Shtetet e Bashkuara duhet luajë një rol të veçantë për sigurinë në rajon, duke dërguar një sinjal të fortë se prania amerikane e sigurisë është e qëndrueshme dhe e përhershme, sidomos pas ndërhyrjes aktive të Rusisë kohëve të fundit në Ballkan. Ndërkaq sa i përket çështjes nëse administrata amerikane duhet të jetë pjesë e bisedimeve të dialogut Serbi-Kosovë, Wilson ka deklaruar se është e logjikshme që Shtetet e Bashkuara të jenë pjesë e këtij procesi. Nëntori ishte ditë dhe është vazhdimisht që qytetarët shqiptarë tani kënd dhe festojnë, por ka dikush që zgjodhi pikrisht këtë ditë për të protestuar, të pakënaqur me atë që familjarët e tyre u provuan. Ishtin familjarët e të dënuarve të Kumanovës, të cilët sot të protestuan në 28 nëntor me dënimin që ata morën. Rrobat kombëtare për 28 nëntor nuk i veshi për të festuar. Shukriret Koceri që të martën bëri rrug nga Feriza i për në Prishtin, po thot se ka një shkak tjetër që për të sot nuk ka fest. Ka marrë në protestue me këta djem, me këta vlozën shqiptar, kundra padresi që ju ka bua trive, trimave shqiptar në Kumanu. Me po të njëjtën arsye, sikurse 66 vjeçari në sheshin Skënderbeu të kryeqendrës kosovare, protestuan edhe shumë familjarët e të dënuarve të grupit Kumanova. Ata po thonë që familjarët e tyre në Maqedoni u dënuan pa drejtësisht. Rasti montun, i kanë trahtuar tanë, këshijat ja kanë bërë, ja kanë dhënë 20 vjetë burë vëllavit. Në emër të shoqatave të dalë nga lufta, foli Muhamet Bilali, i cili pati kritika ka shi qeverive të dyja shteteve të Kosovës e të Shqipërisë. Nuk e pan të huës të angazhojnë mitin, në mënyrë që të ndryqojnë të gjitha skenat dhe prapaskenat e ngjarjeve që ka ndodhur në Kumanu. Ndërkaq Frashë Raca nga Lëvizja për Bashkim nga Shqipëria e quajti si të padrejtë dënimin e dhjetra shqiptarëve në Maqedoni. Në fakt, protesta e së martës në Prishtinë është e dyta me radhë që prej se grupit Kumanova në fillim të nëntorit nga gjykata penale në Shkup, 33 pjesëtarëve të këtij grupi i dënoi me 746 vjet burg. Ata u dënuan për rastin e 10 maj të vitit 2015 që patë ndodhur në lagjen e trimave në Kumanov. Javë më parë, qeveria e Kosovës ndau nga 10.000 euro për familjet e kosovarve të dënuar ose vrarë në këtë incident. Ndërkohë, protesta në Maqedoni kishte në 27 prill të këtij viti, ku maqedonasit përkrasit e subjektit VMRO DPMNE nuk e donin zgjedhjen e Talat të Xhaferit në krye të kuvendit, dhe në fakt nuk donin një qeveri të Zoran Zaevit. Atkohë ndodhen përleshje të mëdha në kuvendin e Republikës Maqedonisë, një val arrestimi është ka nisur nga mëngjesi edhe në Maqedoni, pra lidhur me këtë ditë dhe me këtë datë. Ndër 36 persona të cilët ndjek prokuroria dyshuar për rrezikim terrorist të rendit kushtetues, janë ish ministri i punëve brendshme Mitko Çavkov, deputeti Krsto Mukoski, deputetja Zhaklina Stefanovska, deputeti Luben Arnaudov nga Ohri, aktori Vlado Ivanovski, Goran Angelov Qoseto nga Velesi, ish drejtori fondit për sigurinë shëndetësor Sasha Stefanovski, si dhe të tjerë. Me 27 prill të këtij viti, pas zgjedhjes së Talat Xhaferit si shqiptari parë spiker i parlamentit Maqedonas, ishte një grup i madh njerëzish ndihmuar nga një pjesë e policisë dhe nga deputetët të VMRO dhe PMNS që hynë në kuvend dhe sulmuan deputetët e shumicës së re parlamentare, duke rraur keq Ziadin Selën, por edhe disa deputet Maqedonas, ndër cilët kryeministrin aktual Zoran Zaev. Pas rrahjes e Selës në paraburgim, tashmë gjenden disa persona me akuzën për tentim vrasje. Ne do të bëjmë një shkputje shikues të Klan Kosovës me disa reklama që të rikthehemi në studio me mysafirin me cilin do të flasim rreth rëndësisë së madhe të 28 nëntorit.
Rikthehemi në studio, shikues të Klan Kosovës. Historia na ka mësuar 28 dorën e lavdishëm të vitit 1443, atëherë kur ky flamur me cilin identifikohet kombi shqiptar u ngrit për herë të parë nga Gjergj Kastrioti. Më pas edhe disa nëntor të shenjtë, themi ashtu, për shqiptarët kanë vazhduar në histori. Ka qenë edhe ngritja e flamurit atij flamurit Skënderbeut, pra në 1912 nga Ismail Qemali, e më pas me të njëjtin flamur luftoi edhe ushtria selinitare e Kosovës. Për diskutuar për këtë datë transishme dhe për historinë e popullit shqiptar, ne në studio kemi historianin, profesorin e nderuar Jusuf Vuxhove. Mirë se keni ardhur. Mirë se vjen. Ndoshta pak a shumë urime edhe juve. U mundova që të ta bëj një hyrje për flamurin, sa rëndësi për shqiptarët ka pas dhe ka kjo datë, pra 28 nëntor. Po, ju thatë edhe në fillim aty sepse flamuri nuk është vetëm flamur, ai paraqet shumë shka më shumë, është pjesë e identitetit shpirtëror, politik, shtetënor etj. Të shqiptarët, e thatë edhe ju, në historia nuk e vërteton 100% se me 28 nëntor të vitit 1443 është bo ajo luftë, po gjithsesi diku në nëntor është bo dhe Skënderbeu që u kthye dhe mori, por paktën po ti referohemi Marin Barletit është. Por gjithsesi aty është edhe ai nëntor i dytë që mund të quhet i vitit 1912, do thotë janë gjitha ato ngjarje edhe deri te lufta, dalja UÇK-s në skenën politike, janë kështu si themi rasti fatlume, rasti i cilat gjithsesi kanë edhe arsye të veta që mund shpjegohen, por u kujtoj se historikisht ato kanë rëndësinë e saj të jashtëzakonshme, sepse me to lidhet, si thash në fillim, identiteti i ynë shpirtënor, politik edhe shtetënor. Dhe mi këte duhet shikohet, mi këte. Edhe gjitha ajo që po ndodh sot neve na kthen edhe te një pozicion, një zhvillimi historik, 105 vjetorin e shtetit shqiptar, dhe parafrasisht 8 vjetorin e shtetit Kosovës. Është fjala për një zhvillim historik i cili nuk mund të ndahet. Edhe këtu mandej ndalin edhe disa probleme me kuptime, kështë kuptime mes flamurit, si isha i kombëtar, flamurit si simbol i shtetit, festës kombëtare si gjithë shqiptare dhe festave të shtetëve, tash për fat kemi dy shtete, edhe gjithsesi se aty ajo plëson mozaikun historik të shtetëndërtimit ton. Dhe kjo detyra e historianit, po jo vetëm historianit, është të qarohen mirë këto gjëra, në mënyrë që të mos ketë kësh kuptime, sepse nga ato që kemi pa dhe nga ato nështë diku dhe qëllimir, diku pa qëllim, ato ngatrohen dhe mund të sillen në konfrontime pa nevojshme mënda për mënda shqiptarëve që shka ndodhë dhe pëndodhin këto o sëndë, dhe veçmës kur edhe në Kosovë dhe Shqipëni është në pushtet një klasë politikë cila ka meritat më lapë, se nuk jenë për mush idealit gjithësit edhe të linjës kombëtare tjera, po prandaj duhet kjo të spjegohet, sepse historia jonë ka qenë, dhe më thonë, histori me probleme, histori tragjike. Para 105 vjetë lindi shteti shqiptar, ajo ishte një fituare madhe historike, se gati pra 500 vjetës u kthy prap shteti, por u kthy me një çmim të madhe, me një kosto të jashtë zakonshme, se meti gjysma ma tepere trojve etnike shqiptare në pushtim dhe dijen për masakra, dijen për ato që ka ndodhi, dhe u dasht gati 100 vjetë të riparohet dishka nga ajo dëmi madhe që u bojë historikisht shqiptarve me shtetin e Kosovës. Dhe këtu mund të thuhet në këtë kuptim se shteti i Kosovës duhet kuptohet se është një prej të arritur në më të mëdha historike të shqiptarizmit. Edhe mund të thuhet po ashtu këtë kuptime të heqen dhe kjo mjegull, se historian këtë e kom përditur të thëmë, se shqiptarizmi i ka lindë dy shtete. I ka lindë shtetin shqiptar me 1912 dhe shtetin i Kosovës me 2008 që u shpallë. Dhe në të dy rastet, shpallet dy shteteve ka kalu në për gullgotat tragjike, historike. Dymërsha, ditë, luftat balkanike, gjysma popullet shqiptare e masakrume, por ishin vendet përndimore, konferenca ambasadorve që e me gjithat e atë gjithë Shqipnije e garantoj dhe detyroj edhe pushtusit serb, malazezë dhe grek të reqë. Njëtën duhet një paralizën të ashojme edhe me shtetësinë e Kosovës. 1999, do thotë, dalja UÇK-s lufta edhe
shteti ashtu ishte shpallë me dy korrik shtatë shtator formalisht, por ato ishin formalitetet që e plusojnë infrastrukturën, legitimitetit dhe mërë këtë e kështë reformimit, vesë mësë referendumi për vërësi, por dalja në skene u shtrejtë qërimtarët Kosovës, objektivisht diplomacin e kthejnë në diplomacit luftës, dhe luftën e kthejnë në mjetë politikës me mjetë të tjera për realizimin e qëllimit që ishte domosdoshmë tjetë, dhe prandaj ishte edhe intervenimi NATO. Dhe të hera dytë, historikisht, faktori ndërkombëtar intervenon, sepse Kosova ishte pushtume. Kosova ishte pushtume dhe pa ndihmën e faktorit ndërkombëtar, për kundër asaj që ishte kontribut jashtëzakon, ishte joni, nuk do të kishim as Kosovën si shtetë qëfarë kemi dhe Shqipinës. Prandaj këtu duhet ta kemi parasysh. Tash lind problemi i simbolëve dhe i flamurit. Normal se flamuri kombëtar është flamur kombëtar për gjithë shqiptarët. Edhe ky mjetet një datë jashtëzakonisht frymëzuese për shqiptarët, kudo që ku të jenë. Por shfaqja në simbolit të shtetit. Kosova do thotë si shtet i pavarur do të ketë simbolit të veta. Ato që i përcaktoi pakoja tisarit, kushtetutë të tjera, qysh do që erdhen ato, unë i di që në gjithë e dim se ato nuk e paraqesin vullnetin e një pamje se flamurit, por është atisarit në disa marrëveshje ndërkombëtare që na obligojnë. Ka qenë pjesë e kompromisit që është dashme. Ka qenë kompromise shumë të mëdha, po këtu dashat e dalt aty, sepse realiteti politik dhe realiteti shoqënor i jonit, po edhe emocional, bjen ndeshme pikërisht me këto njohuni. Se duhet ta kuptojmë se shteti i Kosovës në anë parë është në rritjen e madhe historike ndër më të mëdha të shqiptarizmit me shtetin e Kosovës, do të thotë me gjithë ato peripetitë që doli, në një farë mënyrë rrumullaksohet mozaiku i konceptet e lindjes kombëtare për katër vilajetet e bashkuara shqiptare. Na faktikisht me Kosovën kemi 3 apo më shumë. Metet edhe Maqedonia, u kujtoj se edhe Maqedonia në mozaikun e fundit, si shtet i barabartë i dy popujve, do ta plusoj këtë mozaik dhe këtu parafrasisht rrumullaksohet ai koncept historik. Dhe nëse një koncept historik tregohet i suksesshëm vetëm shteti i Kosovës. Shteti i Kosovës thash për 10 vjet arriti prej një vendi të shtypur në Trobnum të fitoj të statutin 18 vjetë, është edhe 8 vjetë më vonë, të shtetit të asë një krizën në botë, nga dhe luftës parë botënore, luftës nuk ka marrë një përgjigje asë pozitive që farë ka marrë levizja i jonë shtetë nërtusur në Kosovë, do të të na kemi krizja që vardojnë, i kemi Palestinën, i kemi Korzikën, i kemi Qipërën, i kemi një vargë që Katalonin, i kemi tjera të që vardojnë, me jesin problemet të mëla. Edhe në këtë aspekt, desha them se 28 në dore, këto festat kombëtare duhet shfrizohen që te heqet aje megula dhe mos kuptimit mëna dhe përmendat shqiptarëve me adhon, me flamurin, me patriotizm, me shqiptarizmin, edhe me, pse jo, edhe me qashtin e bashkimit kombëtar. Është në fakt koincidenciale, por është edhe gogja e bukur kur ta mendosh 28 nëntori ishte edhe ditëlindja e komandantit legendar. Po gjitha janë ato ndesha them se për kësi se në mund flitet bukur shumë. Për shamull, ne kemi nëndorët dhe disa nëndorët tje që shumë transishëm për shtetin e Kosovës, po vijë vetëm për shtetin e Kosovës. Për shamull, kemi demonstratat e studentit vitit gjatë të 7, gjatë të 8, kanë fillu pikesh nëndorë. Kanë fillu diku me 5 nëndorë në për disa qytete, kanë përfundu me 27 nëndorë në përshtinë. Njën demonstratat ma transishme që lidhën me shtetë ndërtimin e Kosovës. Një kërkes që doli kërkesa për Kosovë Republikë. Njën demonstratat e para historikisht edhe prezesin e Evropën komunistin atë kohë që qujtë, sepse kanë pas kërkesat demokratike. Do të thotë, jënë gjithë ato, është pikërisht ato zhvillimi që dolin më aty dhe deri te dalja e UÇK-s me 28. Nuk janë të rastishme. Edhe demonstratat që janë bërë në vitin 67 janë lidhë me çështjen këtu thamë se nuk ka pas kurrë rastësi. Këto kanë qenë qëllimisht edhe të dirigjuar që na ndori të përkujtoj çështjen e pasdhjetën shqiptare, të përkujtoj çështjen në Jugosllavi, në atë kohë ka pas sigurisht një tri, por statuti ka qenë i pakisës kombëtare, me ato u fitu tretmani i komësis. Është një shkallë shumë avansume dhe naturisht pasur në ndryshimit kushtetuese gjatë 8-74 subjektivitet federatës, mi cilat u ndërtu në ndaj edhe rruga shtetë ndërtimit tonë. Dhe pra në i deshtë të them se kemi shumë nëndorë, edhe gjithë nëndorët diku si rastësi, diku si jo rastësi që që në këto dy përmanëm, e kryojnë mozaikun e identitetit tonë komtar dhe shtetënor. Pra ndaj, këtu dashtë të themë, se identitetit komtar jo një metit i njëjtë, metit ajpu që ishte, metit një fuqie mërënshme shpirtënore, e thadru me
gjatë mija vjetëve të historisë sonë, e cila ka pas një akumulim të mërëshëm pozitiv. Është zbrazë në forma të caktuar, ka njëherë jo që si duhet, por kanë qenë rrethana të tilla historike dhe diplomatike, kur ajo energjika nuk është shpërblyme atë që është dashur ta ketë. Për herë të parë na kemi të shteti Kosovës, po ashtu dhe Shqipnia. Dhe Shqipnia po përsërisi prapë. Dhe Shqipnia lën dinezë, përkundër gjitha padrejësive, ka paraqit një të arritun, sepse me gjitha dhe doli Shqipnia, doli shteti Shqiptar, dhe nëse shini dhe deklaratën e pavarësis, nëpse i ka dy fjali, aty po thot, u bo Shqipria vetësishme, a ka e rësi shumë. Mijat fjali ndërtohet një histori e tërë, që është ndohë dhe tjerë, përndë, këto deshtë të themë se politika e në ka për detyre, dhe këtu dhe në Shqipni, ta emancipoj, edhe vetë vetën, po të emancipoj edhe gjeneratë të tjera, të heqë këto mësë kuptimin, sepse edhe shteti Kosovës dhe shteti Shqiptar janë të arritu në të mëllat historike, se edhe shteti Kosovës dhe shteti Shqiptar janë njëta, neve kërkush nuk nga pengonë sot që të integrohemi sa ma shumë në planin kulturor, ekonomik, politik, edhe gjitha tjerat, naturisht se metet e Evropa si një koncept ku do të bashkohëm, sa do që nga njëherë dhe Evropa i ka problemet të veta dhe bashkimi Europian, nështëta për, na du të jemi të përgatitur. Fakti se kemi dy shtete. Tregonë se nësë dhe jemi subjekt, jo vetëm balkanik, por rajonale dhe ma tepër. Fakti se dy shtete shqiptare, dhe shqiptarët objektivisht janë nënën e qytetnimit përëndimorët NATO-s, dhe NATO dhe Alianca Veri Atlantike, edhe në kuptimi njërzorë, po dhe infrastrukturës tjetër, së dëshë ma e sigurta të faktori shqiptarë të rëgonë se i kemi disa përpasi shumë dhe që du të i shfizojmë, se kjo politik edhe në Kosovë edhe në Shqipni du të ndërgjësot, të i shfizojë këto favore, edhe du të ndërgjësot që kjo gjendje që ju kryu, mas krimi shtetit shqiptarë, po dhe në Macedoni që do duhet krijoj të avansoj të drejtët e shqiptarës i shtetë fërmuz, du shfizohen për një emancipim dhe një adetarizem të ri. Shqiptarizmi ka nevoj për më ridefinu në një kuptim tjetër, po them këtë si historian, jo në formën e një ideologjis shekullit kalum, por në formën e bashkimit të shtetë, unionit shtetë. Sot për sot në shqiptarët nuk për ashtohet ajo e drejta e shqiptarëve që t'jenë bashke tjera, por janë rrugë cilat sot objektivisht në planin diplomatik dhe në planin historik, po edhe në politikën përgjësi, du t'jenë kompatibile me rrjedhat e institucionë më të nalë të Veri Atlantike dhe Europiane, të aleatë dhe tonë, sepse pa aleatë kur zhë nuk më bojnë. Shqiptarët thashtë historisht, kishtë vërdimisht kanë pas projekte shumë të avansume, por deri të lufta fundit, gjithë mund kanë qenë në redhe në kundër të historisë, kundër e latëve. Ne kemi dhe dini dhe historikisht lida shqiptare për dhe një të minimit të 181 për 4-5 mujë e krej qeverin e parë. Por që ka me bose e qeveri e parë që ishte me shumë dinamike, në një moment saktum, kër shkoj një lullqin, luftoj të mbroj lullqinin, unë ndesh me blokadën e gjashtë shteteve evropiane. Të të rrisht ishte një konstellacion tjetër, po edhe turt për ndryshë smane. Si të luftohet një popullë që ishte aqiliri i dashtë, aqiliri për të bjemorit me kry. E patem dhe luftën e dytë botënore. Tjetër është po ideologjia komunistë o përsaktu për lindje. Ishin edhe ato rathana që sot mund blisedot, por ishim në antë kunder të atë historisë. Ta shemi në në antë tretë historisë. Edhe këtu duhet kjetë shëzot edhe këj favor të jetë tjetë në anën tonë. Edhe kjo është detyra politikës tonë. Edhe gjithësësi kjo është të obligon edhe si historian, si intelektual, po si qytetari Kosovës. Se 28 nëndorët, në përgjithësi festat të tila, duhet shfrytëzohen për një mobilizim mbrëmshëm edhe për një vetëdijesim, për ndërgjegjësim. Nuk është mirë që 28 nëndorët, edhe në Kosovë, edhe në Shqipni, po vesë edhe në Kosovë, se Shqipnia me gjithë atë e ka një kulmë të shtetit vetë, dhe po dujë do në Shqiptarë të arrenojë në Shqipni, që dhe është të gjerëfista, nuk leonë rëthana tila, për të na, janë tjera. Shtetit Kosovës ende nuk e ka rrumullaksu procesin e shtetë nërtimit, për putje me atë që i kërkotë. Ende nuk jemi antarë i pëllot i OKB-së, ka rënsje, jemi në shumë institucione, nuk mund të marrim pjesë shkaku se nuk është përfundu këve vesmat, ne i kemi edhe dy detyra, këtë të integrimi Veri Atlantike dhe bashkimi Europian. Pra ndaj këtu duhet politika jonë tjetë e përgjeshme, të punoj në përputhje me idealet. Deri tash na për fatë keshë kemi pas shumë të një politike cila ka qenë
zatëm shpërputhje me këto ideale, një politikë cila edhe çështjet e drejtë nacionale dhe nacionalizmin e ka përdorur për interesat përfitimeve klanore, besa dhe mafioz dhe tjera tjera dhe një farë mënyre, jemi dëshmitar të kësaj që 70 vjetë të fundit ka ra shumë i mazhi i Kosovës dhe i jonin përgjësi, sepse kemi korupcion, kemi këtire dhe vesmat, kemi në këto 2-3 vjetë të fundit, jo dini, po edhim dhe gjithë, politika Kosovës dhe parlamentarizmin e ka këthy në një kfisko shumë damshme kundar vetë interesat Kosovës. Lojnat që ka ndodhë në parlament, për vetë parlamentarve tonë, janë për çdo kritik. Ato nuk përkojnë jo vetëm logjikën shtetëndërtuese edhe me atë frymën se ata thirrën bashkim kombëtare në flamurin, sepse duhet me ditë se lindja kombëtare dhe gjithë ata që kanë prodhuar 12-shin, po edhe për nisin prej Skënderbeut, kanë qenë idealista, kanë luftuar me mishë me shpirt me gjithë potencialin. Ta marrin vetëm masën Prishtinë në këtë vistër. Njëri që ka qenë ndër më pasionik më atë gjysa Selenikut ka qenë ti, si ka përfunduar sër Prishtinë. Këtë pasioninë vet e ka deponuar në çështjen e Kosovës. Ani pse tragjikisht ai ka qenë një shpërputhje historike, sepse edhe shteti i Kosovës, po dhe Shqipëni, me ato 14 pikat e San Prishtinës, veçmas me atë angazhimin e tij nga janari i vitit 1912 deri në gushtin e vitit 1912, ai i krijoi parakushte që shpallet Shqipënia. Ajo që u shpall me 28 nëndor është një ngjarje jashtëzakonisht e madhe historike. Po pa angazhimin e Hasan Prishtinës së gjithë asaj lëvizje të Kosovës, e cila duhet lidhet edhe me 1910-shën, 1911-shën, veçme 1908-shën, revolucionin gjendturk që poshtë në Kosovë lindi, poshtë kjo elitë politike e Kosovës atë e dirigjoi, nuk do ta kishte më shtetin shqiptar. Prandaj, këta kanë qenë idealista. Edhe duhet edhe politikaj tonë tjenë idealista. Edhe kështu që 28 nëndort, ma pak duhet shfrëzohen për dekore dhe promovimi personalit politikajve, e ma shumë të shfrëzohen që tjepet një shëmblesë të politikani duhet i idealist. Shteti Kosovës është amaneti maj madhe shqiptarizmit. Shteti Kosovës duhet të stabilizohet, a i stabilizohet me një koncept qytetar, demokratik, liri, zhvillim, prosperitet. Nuk mundem na themi, ta kremtojmë 28 nëndorin me zhurm, kur na të rritë tonë në rinja jonë, sot gati është jashtë gjdo perspektive dhe vetë. Dhe këtujem këto gjanat cilat neve në obligojnë që idealizmin ta kemi përkushtim, edhe politikaj tonë po ashtu, idealizmin ta kthejnë në logjik shtetënore, sepse tash, në shqiptarizmi ka nevoj më ridefinu, por i definimi ti duhet ka përse jo me parullat në ideologjike të shekullit kalum, por me forcimin e dy shteteve shqiptare në Balkan. Po që se i sigurojmë to, po se si kryojmë na, jemi dhe fuqi rajonale, edhe njëtën ko të ta kemi edhe dyrt e hapun e dyrt e lira që të vendosim vetë për fatin tonë. A mendoni që ndoshta 17 shkurt i 2008-s kanë ndarë paka shumë edhe shqiptarët me zvete në atë se kush me çfarë identifikohet si pavarësi e vendit të tyre. Marë për asyshe 28 nëntori në kohën e okupimit në Kosovlas, ka qenë goxha pesë e cila në për format ndryshme nuk është lënd pa u kremtuar në maksimumin e mundshëm, dërsa tani, ndoshta paka shumë, nuk është më aj entuziazm ndryshe me datën 17. Ashtu është, edhe këtu duhet pa jenë arsytë edhe disi tash dhe shëshnore politike, emocionale, po edhe reale. Rëthanat ju i një tri, po kur kemi kaluna për shamull, njës kanë shku dhe një përburgje, në vëra për një flamur. Por ka arë një situatë kur flamur është liu si komësi përdojnë nga gjatë të tjeshtë, ja duhet thuët këte, edhe bile zërtarisht. Jugoslavia ka liu flamurin komtar dhe bile edhe fest. Por, erdhen situatat kur erdhe ripushtimi dyti Kosovës me 23 marrës vitit 1989, kur Miloševiqi me tenka rënoj autonomin Kosovës, prej aty, do thot, ishte një diskurs tjetër i të mendumën, do thot, bashkimi kombëtar, liria, sakrifisa, gjithë ato akumulosh dhe ishte shumë pozitive, a i flamur dhe lufta ju odini ka fillu me te dhe ishte vetëm që i bashkon të dhe mund të shkonde. Por, sot pëse së ashtë a i entuziasm? Pikisht për këte, sepse politika e ka rënu perspektivin e shumë të rive, shumë të ri, cilë dikur kanë qenë gjenë me dekë për flamur, sot dhe kanë eksistence. Një ri i kërinë fakultetin, duhet të marë mergimin tikë, pagun pare, dhe kush që nërën mafia, cilë është një piesë mafis, një piesë e politikës tonë që nërën, duhet të themi këte, një piesë e politikajve tonë që nërën prapa degradimit të
shtetit Kosovës. Dhe ata e majnë përgjësin. Dhe ata nuk mund të më shefen edhe ta marrin flamurin kombëtar si paravan dhe dalin thonë sepse tritë dim. Edhe këtu është ajo pse osbe edhe i imazhi i edhe i festave kombëtare të tjerëve, sepse na jemi shliru, por nuk e kemi fitu lirinë tuhën. Demokracia të ne ka deficite shumë mëla. Përgjës janë, janë kjo klasë të shumë të në përthom kjo klasë politike, cila jo vetëm si ka shfëzur resurset që i ka ofru edhe bërësia ndërkëmëtora, sa dhe që mund të thotë se edhe u lekës të nëmikë kanë pasë probleme, janë, por probleme duhet me shiku të na. Sëpse nëse ti e ki pazarin shtirë si njëri që do në mito, a i tjetëri ka më të shfëzu për gjë. Nëse ti thunë jemi idealiste du shtetin i Kosovës, kur kush nuk mund marë ty të ashtë futën në lojnë atjera të korupcionit tjera. Për nej, këtu po them këto. Rënimi i shtyllave kryesore të jetës sonë, do të ka rënë nivele jetës, shëndetësia, arsimi, kultura, informimi, punësimi veçmas, kanë kriju një atmosferë të shprimit, madje dhe të zymt, edhe të një farë humbjes shpresës. I dini para dy vjetë që ka ndodhi me mija ndimin, me mija tri, njëzë moshat nëshme, kalun rrët 100.000 vetë, cilë po ashtu si ma gjithë indikacionë, janë pjesë e një kontrabandimi mafios që është bëhë, disa që janë edhe në politikë këtu, mund të thuhet me emën e bëjemi njëzë cilë qëndrojnë dhe prapa asaj, aty në sëndë. Prandaj, kjo është ajo gjitha që neve në bënë të jemi shumë kritikë nda i këtyne në ndorëve, dhe unë prapë po themë, patriotizmi shtetënor, Kosovë dhe Shqipëni duhet të kthehet në një moto të tretë angazhimit tonë. Politika jonë duhet të kthej në moto të vetën ndërtimin e shtetit Kosovës dhe krijimin e kushteve për liri, barazdhi dhe tritë tonë të kenë perspektivë këtu. Nuk është në rregull se sot shikoni, merrni nga vitin 1990 në Shqipëni, 50% popull të shqiptar ka dalë. Në rregull është një shtet aty, nuk është në rregull, po thash e ka. Unë besoj që edhe në Kosovë, janë rrethanat e kur është dash popullata aty, por mas shpallës parvasis, unë besoj që së me gjitha indikacione, rrëth 20% të rivjet Kosovës e kanë shukë Kosovë, vazhdojnë, gjithë mërami e vazhdojnë, egzodi i pa e pakësi. Kjo të regonë prapë se na nuk e kemi shfryzu shansën që shteti Kosovës tjetë një shtetë ku njëri do të andin një vetën të lirë, njëri ju do të jetoj me një perspektivë. Në të kaluarën, historia fletë që ka pasur do thotë njerëz cilët më pas edhe i ka dënuar në një farë formë historia për veprimet e tyre që kanë bërë në kohën kur e kanë pas mundësinë, mendon që do të ndodhë sërish tani? Shikoj, historia është një shkencë e cila vazhdimisht lëvizin përputhje me zhvillimet shoqënore, politike, ekonomike. Gjithmonë thotë se fitimtarët e shkruajnë historinë në një farë mënyrë ashtu ashtu. Din por unë mendoj se historia më në fund gjithmonë ka thonë fjalën e vet, më është edhe nganjëherë me vonesë për proceset për individet e saktuar. Ne kemi edhe lënë që për e marrim ato, kër është bosh putje mas 4-50 vjetë, një kategorie tanë, njëzve të zhdukur në të vëram, se në Kosovë kemi pas mas luftës 50.000 sa, si kontrarevolucionar, si animistik, fisling, si kërdo më thonë, një populatë tanë, është 50 vjetë ka jetu me gurin e Sizifit, tratis, kësling. Por, edhe tash, unë mendoj se historia nesa mas nesë. Kam i gjiku shumë rand veprimet e disa politikave tonë. Unë jemi bindun plësirë sa dhe që nuk duhet jemi ka që kategorisë e historiarën e gudë zanë tjetë kështu, por aja që të regonë, humbjen e perspektives të rive tonë dhe degradimin e shtetit tonë, krijimin e shtetit tonë në një interes personal të disa njëzve, cilët më nënatës që në bo milioner, edhe këtë një shtiren si patriot, edhe majnë fjalimin e për parlamentet tjera tjera ndërku, që tritë tonë kërkojnë dalin me çdo kusht tjerë dhe paguin mafis dhe shumë prej tyre ndoshta përfundojnë zje mazini për të lyfar bordela etj. Kjo nuk do t'ja fal. Unë mendoj se kjo klasë politike ka shansën e fundit, një pjesë e tyre që të ndërgjegjësohen, ta shikojnë kompasin shpirtëror dhe politik dhe shtetëror të Kosovës ashtu si duhet, të krijojnë perspektivë këtyne trive dhe njëzve, në që edhe shteti Kosovë dhe Shqipënia të përjetohet si një arritën se jo si një gurë si zifi. Ne kemi pasë edhe dim në komunizm veç me Shqipëni, 50 vjetë njëzë e kanë konsideru se është pjesë një burgu, një golgot e tjera tjera. Nuk do të ishte mirë që historikisht nesa mas nesë edhe kjo kohë veprimit një politike të kvalifikohen si tila. Janë gjitha indikacionet se një pjesë të politikajve tonë kanë me përfundun turpin e historisë. Nuk ka shpetim për disa, por ajo është problemi të në.
problemi të në, por unë mendoj se prapë po këthejmë se idealistat që në ata cilët një shëshni e drejtojnë dhe është obligimi klasës intelektuale, cilë unë mendoj duhet jemë kritik ndaj intelektualve, se nuk kanë qenë një pjesë mire të në nivellin e përgjësis, kanë menu se këtë transicion mund bëhet kështu, hajde pat kë shikojmë interesat personale, shkojnë në universitetet cilë ishte diploma tjera tjera, këtu mund hapët kjo, por nuk kanë qenë për, të përgjeshëm që duhet me gjithate intelektual të jetë kritik ndaj politikanit, jo të jetë pjesë të shëndrohet në një instrument ti apo në vazal. Për fatkesh, një pjesë intelektualve të një shëndrohet vazal politikës, edhe ata, po ashtu, historia do të gjikoj, sepse... Të flasim pak për historinë në përgjithësi. Me qenë se jemi sot tek një datë shumë e rëndësishme për shqiptarët, është historia e vërtet, ajo që është thanë drejt tash, marë parasysh që së fundmi ka ndalë edhe shumë zëra, por ndoshta kahje të ndryshme i kanë dhënë edhe historisë e cila është mësuar vazhdimisht në përshkollat shqiptare, duke posaçërisht duke marrë nëntorin e 43-s, për çka tashmë ka ndalë edhe variantet shumë të rreth figurës dhe identitetit, themi ashtu, të Gjergj Kastriotit. Kujt të ti besojnë, Më prapë po them, se historia është një shkencë shoshnore specifikë që ngrushon në bazë këtyne. Historia në mbështetet mbi fakte, por faktin e do të interpretohet, e interpretohet një historiant, e morët edhe Skënderbeonët. Skënderbeon me drejtë është një ndër figurat më transishme identifikuese dhe të identitetit tonë kombëtar shtetënore të tjera. Ai nuk është figurë mitike, diku thotë jo, nuk është mitika shumë reale. Një njeri që ka dalë në rrethana të caktuara e ka kthy shtetin shqiptar në një moment shumë përplasje të mëdha që ka dështu, po megjithatë ai ka vu, e ka kthy historinë aty ku duhet shkojmë, aty ku do më 500 vjet të tjerë. Shumë historianë, për shembull, po edhe më vonë, mas më këto ndryshime kanë menuar se historia mund të rënohet ashtu si ti teket një. Historia ka nevoj për shqyrtim, për shikim. Ka nevoj gjithë një, sepse është thashtë të shkenë shoshnore që lëviz. Dhe të dhashtë, jo, rrasisht atë që ka qenë, të shka që qëtë kontrrevolucionare, që nuk ka qenë pjesë e luftës në shenë lëshim të arë dhe veçma dhe blokut komunist, që është degradu viktimat, por mas 50 vjetët i këthejet dhe këthejet e. Por të Skënderbeu dhe të në përgjithësi, këto ne kemi dy probleme që i ka isografia jo në zyrtarë vesmës, Kosovë, Shqipëni, po dhe në vendet tjera të Balkanit. Jënë limitet ideologike që sot e gjithë ditën ngarkojnë një pjesë të madhe të isografisë tonë, kanë bërë njës libre, kanë bërë doktorantura dhe në Shqipëni, edhe këto shumë shtirë lirohen për e të një privilegjeve, se po të themë, 37 doktorantura në bërë në Kosovë, mes dy luftave, LNQ-ja edhe sindikatet e tjera. Nuk po thëmë se ato, por një pjesë e madhe të në tash kanë postë, janë këthyne biletën shëptuar të politikës për mirujt ato, edhe ata janë që pengojnë format në Shqipëni e kjashtë. Edhe këdhe një limit tjetër që është po ashtu shumë mirënsishëm, është janë stereotipet që i ka vu historiografia sërbë madhe. Ajo vazhdimisht ka 100 sa vjet, e ka shfrëzu historinë, dijet ajo për qëllime hegemoniste, se dhe deri ka ndiku dete pako e hatisarit, dete kjo. Ne kemi për shumë pake në hatisarit, për fat keq, edhe pësa është kompromis, për në pjesën kulturë dhe këshpitnore, në një farmënyrë e ka dhonë gati drejten tapit mesetare sërbis, një tapit që jënë thremen, nuk ka pas shtetë mesetare sërbë, nuk ka pas, ne kemi marrë ato prej historiografisë sërbë. Edhe shikoni tash, rraste shumë vulgarë, banale, unë jëmë deshë me to dhe ndeshëm ato, po ajo veç ka më forësën që të punoj, në këtë libën tim Kosovë. Ata i qojnë Mret Milutinin, e qojnë Bili Perandorë Dushanin, formacionet më të thjeshta të zhupanive dhe të lirive fisnore i ka ngritë në ato, ato i ka bo qëllimisht shekullë 19. Nuk ka pas sërbi mesjetare, vezmë së Kosovë. Ata ka ndërtu, historiografia një ka pranu, me atë i sarë në shpranu të rëshëgimia, edhe objektivisht tash, bile asë të elaborati që Brilovicit dhe Qosicit, nuk e ki atë që ata kanë fitu me atë i sarë. Dhe e prodhonë mandi efekte tjera dhe në politikë, dhe këtë dhe demarkacionit, dhe problemet e asociacionit dhe tjera, mbështeten mi këto hipotetash, shumë njës të njohë nërkom ditë, arsitohenit, janë 24 intelektual dhejtë akademik kanë marë pjesë në ato. Unë do të shkryj, për to janë me emnat, me emnat, përgjësit e tyne janë pa diskutushme. Edhe një politikan tjetër, ta zonë që edhe ta që e tjere, tjere që kanë marë pjesë, më të unë më kanë dhonë këtë projektin këta intelektual. Letë mund të... Dhe këtu prandaj desha të them, se një pjesë e historianëve tonë nuk pëdojnë të lirohen nga këto stereotipet dhe vazhdojnë të bëjnë kësi gabime, vazhdojnë të aqunë mërtnia serbe,
Car Lazari, tjera, këtu, pra ne kemi këto dy probleme. Edhe kështu, kujtoj se edhe në aspektin institucional, edhe Institutu Historisë dhe këto tjera të Kosovës, duhet domosdoshmënisht të lirohen prej këtyre stereotipeve. Historian të ri, këta tjera duhet në i farmënyre të kenë mundësi që me veprat e tyre të hapin këto shtigje, ti kalojnë këto sepse nëse na vazhdojmë mesim i pengit tëne, e kemi qitë edhe politikën tonë në një pozitë shumë shtirë, si është kam dohtë me pakon atë isarit. Prezidenti Buqoj, fajmderi shumë që ishe pjesë e infomagazinës, unë e di që është nga si të flasim edhe më gjatë të rreth që është i vetë ndryshme të historisë, por ka që ishte koha jonë, fajmderi që gjithë e kohë t'jeni pjesë e infomagazinës e sotme. Atëherë, shikues të Klan Kosovës, urina dhe njëherë festa e 28 nëntorit, takohemi sërish në edicionat tona të tjera.